te abët krenare me punët e tua apo të kritikon? Vajza ime, kur jam punët e teatrit e gjërave që unë marë për sipër, pa tjetër që ajo ka shumë dëshirë që unë t'i realizoj shumë bukur. Por, vajza ime më është bërë si burri dytë. Nuk nxirë do të foto në Instagram se thotë hiqe këtë, që do që e ke vënd, përse e ke vënd, qarë do të thush ti me këtë. Pra, burë nuk pata, po burë pata te janë. Ajo është leva më e mirë e sigurisë, leva më e mirë e sigurisë është teja.